Shëtitoria bregdetare Taulantia në Durrës është e mbytur nga papastërtitë e çdo lloji. Për fat e keq, kjo është panorama që servir sot kjo shëtitore dikur krenëria e vërtetë e dursakëve. Në shumë pjesë të saj, lështeriku ka arritur një lartësi të madhe duke zhdukur fare nga syt brezin e rërës. Por lështeriku është e keqja më e vogël, e dëmi që ai sjell është vetëm estetik, pasi fundja është një material biodegradabël e aspak ndotës. Por të vjen keq kur gjatë këtij plazhi tradicional të dursakëve, sot gjen bidon plastik, letra, shapka, ambalazh të hedhur pa kujdes e çdo lloj papastërtie tjetër, shumë të dëmshme, jo vetëm për imazhin, por edhe për ndikimin e tyre në mjedis. E për fat të keq, e njëjta situatë plot me papastërti konstatohet edhe në zonën e Brylit atë të Currilave. Sezoni turistik ndodhet vetëm 2 muaj larg, një kohë shumë e shkurtër kjo në dispozicion nëse gjykon nivelin alarmant të ndotjes.